Jemi rikthyer në transmetim për pjesën e dytë të emisionit. Shohim tani faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Telegraf sjell kryer artikullin Raporti ja si e manipuloi dhe bunkerizoi dvorani KED-n. Ky titull referohet raportit të avokatit të popullit për mënyrën se si është shpërdoruar KED-ja, se si ka abuzuar me detyrën Ardian Dvorani duke dëmtuar procesin e vettingut. Kemi një telefonat, alo? Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Nderuar gazetar. Urdhroni. Unë ndjeva shumë keq si qytetari i këtij vendi duke ndjekur me një emision tek stacioni juaj. Mbi skandalin që ka ndodhur me mjekësinë shqiptare me këto bluzat e bardha heronj të kombit. Kur dëgjova më që është kuruar pacienti pa diagnozë, edhe ai ka humbur jetën, kjo është gjëja më e tmerrshme, nderuar gazetar. Si mund t'i besësh tashti të shkësh të bluzat e bardha, që unë si moshuar rreth 8 vetave, mbi 10 vet më kanë thonë, po kësove rrin shtëpi, se po shkove do të bëj gjelpon në vdekjes. Do t'ju vrasin qëllimisht? Po, tashti të mjekësh pacientin pa diagnozë, është vrasje qëllimisht kjo. Kjo është e tmerrshme. Vrasja mund të quhet, po qëllimisht e kam vështirë ta besoj. Po, përderisa mund të jetë nga pakujdesia, siç e klasifikon ligji. Nga pa aftësia, pra inkompetenca ose mungesa e kujdesit shëndetësor. Kjo është ajo që nuk mund të besësh. Se çfarë nuk ndodh. Tani që të besoni që mjekët ju vrasin qëllimisht në spital është e rëndë. Atashti mor shkas nga ajo që është deklaruar më publikisht. Që ki pacient. Kjo është Shqipëria. Reforma në drejtësi, vettingu, që po bën kjo qeveri, me gjyqtar që ka gjykuar edhe që ka kaluar në vetting, si Recep Bekteshi, vetë gjyqtar edhe vetë sekretar. Vetë kryetar, vetë sekretar. Kjo është e tmerrshme. Nderuar gazetar. Përsa i përket përsa kësaj tine që po ndodhin tashti për punë e reformës zgjedhore, që po luajn ato pazaret, unë një mesazh do të jap ambasadës amerikane. Po. Këtu në Shqipëri. Në rast se ju zëjnë do të lejoni që të shkilet marrëveshjet që u bërë, lidhni valigjet edhe ikni për Shqipërie, se do të marrësi më keq se sa janë marrosën të tjerë. Do të marroset ambasadorja? Po. Po pse është marrosur Lu sipas jush? Në rast se ajo do të lejoj prishjen e marrëveshjes. A u morën vesh, mirë keq, marrëveshja u miratu, u bo. Tashti po luftojnë me prish marrëveshjen. Në fakt, me sa duket nuk kanë qenë trajtuar të gjitha çështjet, se ja për shembull KQZ-ja që nuk ka të bëjë me opozitën parlamentare. Formatimi i KQZ-s është mollë sherrri midis PS-s dhe PD-s edhe tani. Është bëni marrëveshje zotërit, aty në marrëveshje e tryeza e këshillit politik, ajo të vazhdoj punën. Edhe jam shumë dakord me një... Ju kuptova zotëri, por me sa duket ajo marrëveshje nuk i ka trajtuar të gjitha problemet. Formatimin e KQZ-s nuk e ka trajtuar me sa duket. Përderisa të dy palët sot po bëjnë replika. PS-i akuzon PD-n, PD akuzon PS-n. E bardha, ndahet e bardha nga zeza, nderuar gazetarë. Dakord, ju faleminderit. Ju faleminderit për opinionin, zotëri. Me qenë se qytetari që sapo telefonoi përmendi rastet e infektimit në spitalet e trajtimit gabuar, do doja tani të shikonim faqen e parë. Jo, nuk është faqja e parë në fakt, kjo është një nga faqet e brendshme të gazetës Standard, e cila vjen me artikullin Spitalet si burim infeksioni, QSUT dështim total i menaxhimit të pandemisë nga shteti. Në fakt janë shtuar akuzat për mënyrën se si po procedon shëndetësia publike, sepse rastet janë në rritje dhe një pjesë e madhe e tyre vinë nga infektimet në spitale. Kemi një telefonat tjetër, alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes.
Po, desha të flas pak për situatën. Mendimi im është që kryesorja është që tiki Edi Rama nga pushteti, sepse me keqja që ka sjellë këto 7 vjet nuk është parë në Shqipëri. Kështu që ato mendimet që janë të dy njësoj, unë nuk jam dakord. Sepse pavarësisht se Basha ka ato gabimet e veta, po kur ka qenë në pushtet ka treguar që ka bërë për Shqipërinë. Ku hapën vizat ishte ministri i Brendshëm, ishte ministri i transportit, u bë rruga kombit. Kështu që kanë qenë disa gjëra që ai ka treguar që në krahasim me këtë që kemi ne tash është shumë më e mirë. Kështu që për mendimin tim opozita duhet të përballet me ato. Unë jam dakord me këto nismat që kemi ustuar këto që hapen listat, po e keqja më e madhe fikja e kryer nga pushteti. Kjo është e keqja më e madhe që shoh unë. Dhe mendoj që Basha do bëj shumë më mirë se ai. Ky është mendimi im. Atë duhet me e pa pastaj. Nëse ai nuk bën. Me që përmendët nismën thurje. Nisma thurje ka kërkuar që të kalohet në sistem votimi me listat hapura dhe proporcionali nga rajonal që është sot i ndarë në 12 qarqe të bëhet kombëtar. Çfarë pune i prish opozitës të kërkojë zbatimin e këtyre dy propozimeve? Po, unë të kam një gjumë e fjalën nga këto komentet që ndjek. Këto se nuk është se janë kundër, po është problemi këtu që nëse nuk merren vesh të dy partitë më mëdha si do zgjidhet kjo punë. Në turezën politike janë 4 persona. Rudina Hajdari si profesuese e opozitës parlamentare, Petrit Vasili Oert Bylykbashi si profesues të opozitës dhe Damian Gjiknuri si IPS-s. Dakor? Rudina Hajdari e ka mbështetur propozimin e nismës thurje. Nëse e mbështesin edhe Oert Bylykbashi dhe Petrit Vasili, ju mendoni që ka shanse ta kundërshtojë dot Rama? Në këtë situatë kur Bashkimi Evropian po i ushtron Trysni, po i thot bëj konsensus? E kuptoj që po i ushtron Trysni, po ai është me fjalë me sa kam pa unë gjithë kohë është me fjalë, me ai është i paparashikueshëm me fjalë. Patjetër, unë nuk po them që Ramos i zihet besë. Në asnjë mënyrë nuk i zihet besë Ramos. Unë po them çfarë i kushton opozitës të kërkojë këtë ndryshim sistemi, kur vetë opozita fiton nga ndryshimi i sistemit. Mjafton t'ju themi zotëri që nga ndryshimi i metodës numërimit dhe nga ndryshimi i hartës zgjedhore, PS-ja nuk do të fitojë më 8 mandate që në vitin 2017 i ka marrë qyl në mënyrë të padrejtë, të pandershme. Po, e kam qartë. Se me votat që ka marrë, PS-ja sot duhet kishte 66 deputet, jo 74, jo 81 sa ka blerë rrugës. Ato të opozitës me të kam gjuhën e kam thënë që ne jemi të hapur për këtë diskutim, për këtë. Po nuk po e diskutojmë pra. Nuk është se e kam prerëzimin e fjalë këtë punë. Po marrëveshja u mbyll më zotëri, datën 5 qershor ata thanë ram dakord, u firmos marrëveshja. Dhe ndryshimi i sistemit nuk ishte pjesë e marrëveshjes. Po këtë thamë do të bëhet një kohë dytë ajo punë, me fjalë. A në kohë të dytë, domethënë në vitin 2025. Nëse tash. Ky është mendimi juaj, po me fjalë që kryesorja për mendimin tim është që ky të hiqë nga pushteti sepse ky çdohet të gjithë qiellit të vend, me fjalë futi kriminalit parlamentit dini këtë punë, edhe fjalë. Po mirë, po si ikën? Si ikën me këtë sistem zgjedhor nuk ikën. Se e provuam 2017-ën, ka marrë 8 deputet tepër. Çe sikën sipas sondazheve opozita e mund se këtu s'ka fituar asnjëri si vetëm si parti. Po ja ka dhënë sistemi, po them zotëri, nuk e ka marrë shumicën as në 2017-ën. Sistemi po them i ka dhënë 8 deputet tepër. Ndërkohë, nëse shkohet drejt asaj rruge që kanë nisur tani me opozitën parlamentare, për të ndryshuar kushtetutën, për të vendosur prag zgjedhor 5%, për të ndaluar koalicionet me kushtetutë, shanset e opozitës paksohen, sepse opozita shpreson te koalicioni. Ndërsa Rama është i lumtur të hyet në zgjedhje pa koalicione. Në 2017 ishte pa koalicione, prandaj fitoi aq kollaj. Po pra, po them nëse vjen me koalicione, ai është i mundur me vjet. Dhe këta po unë po ju them që ai po bën gati të ndryshojë kushtetutën, të ndalojë koalicionet me votat e majorancës e opozitës parlamentare. E morë se e kam kuptuar këtë punë, po nëse do lëjnë ndërkombëtarët, atë u dëgjon me fjalë. Dakor, të shpresojmë se do të ndryjnë ndërkombëtarët. Po, ky është mendimi im. Unë e shoh të vështirë që ndërkombëtarët të ndryjnë, se deri tani kanë mbështetur Ramën. Po, deri tash po. Deri tash një 7 vjet në pushtet edhe një 7 vjet në opozitë vetëm Ramën kanë mbështetur. Po. Ju faleminderit për opinionin zotëri. Faleminderit dhe ju faleminderit. I rikthehemi faqes së parë të gazetës Telegraf, e cila citon raportin e avokatit të popullit për sa i përket veprimtarisë së dvoranit, akuzave për shpërdorim detyre, për manipulim të vendimmarrjeve, të proces verbaleve, mungesë transparence në mënyrën se ka funksionuar KED-ja.
Sipas kësaj gazete, pra duke cituar raportin, Dvorani e ka bunkerizuar KD-n. Kemi një telefonat, alo? Jezi. Mirëmëngjes. Ne të flasim për punën e saj reformës zgjedhore, që në thejë. Po. Ati unë reformat zgjedhore janë të gjitha kanë kaj një krije, kanë kaj difekt, nuk janë të gjitha qelibarë. Por gjëja më e mirë, për mu më intereson në rrimi i regjimit. Do të kemi, po jap unë shumë si demokratike, se unë dhe të thonë se këtu, o monarki o presidenciale. Republika parlamentare ose rumpala duhet të shtuk fare nga skena. Do të ka tjërë. Sepse, tani, të egzistoje, në flasim shumë, ku në bashkës për dalin e flasim dhe për përishën shumë në gjona, sa i ka qonë, i fuqishë më shumë, por i ka difektet e veta. Se në Shqipëri, ato të kërkomtarët të folë të të gjitha, më këtë frenem se vetëm se s'kom mundësi si shdu fare. Këtu në kalon komunizmin në desë të ka qërë. Partia Socialiste është partia punës. Pra nej, për me pas një demokraci të vërtet, këto s'du t'jen fare, kush ka pas dokument partije, edhe s'ka në vetë, du të nërgohet. A do të të këveni. Tani, du më thëmë për punën e parlamentit, që më thëja pak për para me një parafolës, në dëgjon. Po ju dëgjon dhe publik, urdhëron. Që mund të argjujmë, kjo përzita parlamentare, a ka kaptin a shka? Ka që se më thonë kaptin, se du mi thonë në ma dialektin tem. A kokë, bëjnë mbledhi këto, strukturash. Mbledhi, të dalin ka parlamenti, ka mbledhi partijë këto, apo jenë si ka shabët. Si mund bëjnë ligje këta, si mund bëjnë veprime këta, si mund nani bëjnë poblin të kjo opozit, ku të jenë ka shabë, se në këtë s'kam kokë. Jo një futësumi që një patshkoj. Pra nej. Pra ndaj duhet ndryshuar sistemi zgjedhor. Po jo sistemi letriki, po të njëri sistemi, prej edhe qime më jo, të sistemi, Kimi republik, nuk pa thome monarki, hajde se. Sistemi zgjedhor ka mundësuar këtë formatim parlamenti që kemi sot. Sistemi zgjedhor i ka bërë deputet ata që kanë qenë në fund të listës. Po tjetë monarkia, nuk e një nga më shrushin asalën, asat dëvronin, asë kush ka qënë komunizm që ka shërbije. Asat që është akademika, që e kanë bëha të kandidatë, që e kanë bëha nëna shëmer gjinushin. Dakor, një pyetje për ju sotri. Me qenë se jeni për krahasje monarkisë, pse nuk ndërmerrni nismën për të mbledhur firma për një referendum? Po kjo duhun të shenë 60 vjeqe më dakord vetëm dali një fushime në japë firmën vendun. Jo, nuk është çështja të jepni firmë, duhet të mbledhni firma mjaftueshëm. E dha një shenjë ambasadori britanisë morë që erdi. Që nuk pat besim ka i raketa, së reka që e kaj. Që e pa gazeta që që fjasin që fulle për abjët disëm. Që kush është së reka pra, e kush është Vlautini, e kush ka qënë të aji Limbjaun, kush është aji Luja që iku. Dakor, zotri, sepse edhe koha kalon. Pra ne nuk bëhet kjo punë me këtë, pra ne kjo është parlament jashtë zëtu, që mund bëka ligje që thu këti për shumë që e zhjith ka kuveni, po të kishtë mos kishtë qënë kjo opozit mrena, e si e një janë kushtetuta a Shqipërinë si parlament me një parti. Me një parti e patëm të zëtë. Dakor, zotri, unë them që gjithë ata që duan monarkin duhet të inicojnë një referendum për ndryshimin e formës qeverisës. Ju lutem zotri se u kalua koha. Ju më kuptoni, nuk mund të trajtojmë 20 tema, zotri. Ju falenderit për telefonatën. Ju ftojmë të shikni tani këtë titull nga Gazeta Panorama. Ky është një titull që mua më ka shqetësuar shumë. Protest për flamurin shqiptar, gjobitën djemtë e Labarisë. Bëhet fjalë për 5 milion lek gjob, pra 41.000 euro gjob për organizatorët e një proteste me 10 vetë që nuk ka thyer asnjë xham, që nuk ka shqetësuar askënd, thjesht është kërkuar largimi i konsullit grek në Gjirokastër. Kjo pasi një qytetar shqiptar me origjinë greke disa ditë më parë ka djegur
publikisht, duke transmetuar madje live në Facebook, flamurin shqiptar në Sarandë. Pra, ai që dogji flamurin shqiptar shkoi i qetë në banesën e vet, nuk ka asnjë pasojë. Djemtë e laboristë që dalin dhe protestojnë në mbrojtje të flamurit shqiptar arrestohen nga policia dhe gjobiten me 5 milion lek, 41.000 euro, për një dalje përpara konsullatës greke në Gjirokastër. Kemi telefonat tjetër, alo? Nuk e kam të qartë nëse është akoma në linjë telefonuesi. Me sa duket ka rënë linja, i rikthehemi pra këtij incidenti, unë këtë e konsideroj tepër të rëndë. Policia nuk është në gjendje të mbrojë dinjitetin e flamurit kur një qytetar shqiptar me origjinë greke e djeg, por ka vullnetin për të gjobitur dhe me çfarë shume, me shumën marramendse prej 5 milion lekësh, qytetarët shqiptar që protestojnë në mënyrë paqësore dhe kërkojnë largimin e konsullit grek të Gjirokastrës. Kemi një telefonat tjetër, alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Desha të bëj një pyetje zoti Kasiot. Ta qytetarët që s'ka dalë në punë akoma, paguhen më? Patjetër që paguhen, siç u paguan mësuesit që nuk dolën në punë 3 muaj rresht. Paguhen me taksat tona, për ne vuajmë. Patjetër, po. Edhe diçka kisha për vitingun. U çudita shumë nga ajo pasuria e saj të Fatmira Hajdarit. Po. Edhe më boni shumë përshtypje nga një punonjëse thjesht që punonte në fabrikë pucës. Ishte bërë super milionere. Edhe çudi që e mbronte e gjithë politika, si i majta dhe e djatha. I gjoj që populli duhet të revoltohet, nëse ajo kalon vitingun do jetë turpi më i madh i këtij. Ky vend s'ka më shpresë për mua. Nuk e di çfarë mendimi keni ju. 12 apartamente nuk është një gjë e vogël. Po kishe kushtet. Tingëllon një pasuri e madhe. Unë nuk di të them se sa të ligjshme i ka pasurinë sepse nuk e kam hetuar si rast, nuk e di të ardhurat, por natyrisht që bie në sy. Bie në sy. 12 apartamente, 3 dyqane, toka, parat fata 200. Mjaftojnë 12 apartamente zotëri. E fëmijëve të vete, e shkolla, e drejt para që mund të kenë harxhu që dalin jashtë shtetit që janë deklaruar. Dhe ato pyetjet e kishte bëu ky i huaj dhe kishte ngul ambasadë amerikane se tishe për këta tonë si boshin shumë pyetje. Domethënë duket edhe këtu që procesi i vitingut për mua nuk është i pastër. Xhezair Zakanjori është rrëzuar për një garazh. Po. Të ndërtuar shumë vjet përpara, një garazh makine, për cilin i thanë se nuk arrin ta justifikojë me rrogën e vet, ndërsa 12 apartamente natyrisht që janë pak si shumë për një gjyqtar me rrogë shteti. Dhe gjithë të gjyqtarë që kanë kjo mirë se mund të hiqen nga profesioni, po ai sekuestrohet pasuria zoti Kasiot? Në dijenin time, ata që rrëzohen kalojnë në hetim nga spak. Atë ndryshon puna. Sepse shkuptim kanë që ose ata i hiqet ajo e drejta për ata bëhen super milionera. E vendimet e tyre që mund të jenë dhënë, po mund të rishikohen vendimet apo është e vështirë? Këtë nuk di të them zotërisht për te njohjes time, kompetencës time, po ndoshta mund të jetë një shkak për të kërkuar rivlerësim, po nuk e di të them a është e bazuar në ligj kërkesa. Ka tjetërsu prona, sa ashtu shtohesh aty në Facebook, ka tjetërsu prona e marr. Tjetërsimi i pronave sigurisht që trajtohet. Tjetër që desha të diskutoj është edhe puna e zgjedhjeve. Ju jeni mendim të koalicion, ë? Jo, unë s'jam asnjë mendim të koalicion. Unë them koalicioni duhet jetë i lejuar. Duhet jetë i lejuar. Nuk mund ta ndalosh. Unë jam kundër ndalimit të koalicionit. Pastaj a duan apo s'duan partitë të hyjnë koalicionit ç'është e tyre. Se mos bëhet se cila parti të masi forcat okasiot, që koalicioni të bëhet më zgjedhje. Për mendimin tim ka. Ja t'ju them unë sepse. Sepse sidomos nëse vendoset pragu zgjedhor 5%, pra cila parti nuk merr mbi 5%, nuk merr asnjë deputet, koalicioni bëhet i domosdoshëm. Përvoja në Shqipëri tregon që me përjashtim të LSI-s, që është ngritur sot të themi në një nivel të mesëm, gjitha partitë e tjera janë të ndara në 3 kategori, 2 parti të mëdha, 1 parti e mesme dhe të gjitha partitë e tjera të vogla. Këto partitë e vogla e zhvlerësojnë votën e tyre dhe vota e tyre u kalon partive të mëdha, PS-s dhe PD-s. Dhe ky është deformim i vullnetit të zgjedhësit. Nëse unë votoj për LSHK-n, nuk ka pse votën time ta marri Partia Demokratike, ta marri LSHK-ja. Nëse LSHK-ja ka 15.000 vota në gjithë Shqipërinë, le të fusi vetëm një deputet. Ai sa i takon. Ka 25.000, le të fusi 2. Jo, unë them jam i këtij mendimi që këto partitë e vogla nuk u të mblidhen njëna me tjetrën dhe të marrin deputet. Po mund të bëjnë koalicion nëse e lejon ligji, po nëse ndalohet me kushtetut, atëherë thjesht i thua shpërndau. Ja heq mundësinë të garoj.
Dhe unë nuk di asnjë vend të botës ku ndalohen koalicionet. Edhe diçka desha unë, ky popull nuk duhet ta ngrejmë, duhet të ngrejmë neve problemin e 140 deputetëve vëlla. Janë shumër vëlla që na hajnë gjithë të para, gjithë të djersë, gjithë të taksat tona, 140 deputet, kur aty kanë dalë me karakteristika që ka deputet që s'kam diskutuar si herë më burrë. E morin parat aty kat. Janë shumë, nuk janë shumë që si duhet zgjidhet ky problem, duhet bëjmë referendum për uljen e masës deputetëve për përfitimet që kanë. Çdo ndryshim kushtetues që të bëhet me referendum duhet më përpara të marrë votat e 2/3 të deputetëve aktuale. Që nuk mund bëhet referendum nga populli për uljen e deputetëve? Jo, nuk kemi të drejtë ne si qytetarë ta ndryshojmë kushtetutën. Nëse nuk bie dakord 2/3 e deputetëve në parlament. Duhet bin 2/3 aty në pastaj. Pastaj nëse vendosin ata, nëse duan ata, kemi edhe referendum. Nëse nuk duan ata hyn në fuqi ndryshimi dhe neve nuk na pyet askush. Po nuk ka ndonjë rregull për numër popullsie kjo punë, se ne nuk kemi më 4 milion sa kemi qenë fillim 140. Nuk ka ndalesa të tilla. Ju faleminderit për telefonatën zotëri. Do të shohim tani dhe titullin e fundit për sot dhe do të presim dhe telefonatën e fundit, sërish nga gazeta Panorama. 2 protesta në një ditë, policia shfrytëzon Covidin për t'i ndaluar. Bëhet fjalë për protestën e sektorit të transportit urban. Policia ka ndërhyrë me forcë dhe ka filluar pra ndjekjen penale për 11 persona me akuzën se kanë organizuar tubimet pa ligjshme, pa leje dhe në kohë pandemie. Ka qenë dhe kryeministri Rama që ka paralajmëruar masa drastike kundër protestave. Është shumë interesante se ndërkohë që Shqipëria po hapet, po lejohen aktivitetet publike, ndërkohë që lejohet të protestojnë me mira kundër abuzimit seksual ndaj një të mituri, natyrisht një proteste drejt. Në atë rast nuk patëm asnjë arrestim, asnjë ndalim. Sa herë protestohet për gjëra të ndjeshme që qeverisë nuk i pëlqejnë, arrestohesh, gjobitesh me 5 milion lekë edhe kur je veti 10, siç ishte rasti i protestës në Gjirokastër. Kemi telefonat që do të jetë e fundit. Alo? Alo, Kastriot. Përshëndetje, urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kam shumë respekt e je njeriu më i nderuar që nga gazetarët që kemi dëgjuar deri më sot. Ju faleminderit. Hym në temë lutem që se koha kalon, kemi shumë pak kohë. Po si i bëhet puna me këtë qeverisë dhe gjenerat që kemi më vonë? Fatkeqësisht kjo me dhunë nuk rrëzohet se dhunën nuk na e pranon Bashkimi Evropian. Po mirë, duhet ta rrëzojmë me votë. Duhet të flem gjumë, kemi 30 vjet që flem gjumë na u ringjallë në veti prapë. Jo, nuk duhet flem, absolutisht jo, duhet të ndreqim gabimet e të kaluarës. Të ngrihemi të shtypim si ato milingona sa flera. Ju ku jetoni zotri? Ku banoni? Unë në Korçë. Po juve çu pengon në Korçë të ngriheni të bëni protestë? Po s'kemi fuqi, s'kemi. Pse s'keni fuqi? Po s'kemi fuqi. Po pse çfarë fuqie duhet për protesta? Kemi ngritur që në 90 të kemi rësuar me të gjitha. S'kemi fuqi fare. Po çfarë fuqie duhet për të bërë protestë? Po duhet sindikata të marrë të drejtoj vendin. Po dakord, pse nuk themeloni ju një sindikat atje ku punoni? Po çfarë me këta janë. Me cilët janë këta? Këta që kemi më kembe që këtë delin e gjatë që kemi një dhe... Po sindikata nuk bëhet me kryeministrin, bëhet me punonjës të tjerë si ju. Unë jam një qytetar i thjeshtë, po jam... Po qytetarët e thjeshtë e bëjnë sindikatën. Jam shumë i revoltuar, vllai dashur, se unë kam jetuar 10 vjet në Greqi, edhe më duken gjërat shumë të zymta këtu. Jam shumë pesimist, nuk jam zgjidhur të them. Edhe mua shumë është zhymë për duket situata, vetëm se në ndryshim nga ju përpiqem të protestoj. Duke mos protestuar, si mendoni ju se do të... Jam aktive, jam të tëra, po nuk u kemi një drejtues të saktë vetë na udhëheqet na... Po drejtuesin e sindikatës do ta zgjedhni me votë, po duhet ta bëni njëherë sindikatën. Nuk e di, jemi shumë të zhgënjur dhe kemi bërë gabim të madh, kemi kthyer dhe në Shqipëri. Kujtohem se do bashë e vendi tonë të tëra, po... Mbase s'keni bërë gabim, se në kohën që jeni kthyer ju, Greqia ishte në krizë, po... Unë shpresoj që shqiptarët mos kenë më nevojë të ikin në Greqi, të ngrihen dhe të luftojnë për fatin e tyre këtu. Fukarallaku ka arritur në kulm, po mirë ke. Shumë mirë. Fukarallaku luftohet me protesta, me organizim dhe me demokratizim.
Pa demokraci, kur nuk do të përmirësohet standardi i jetesës i shqiptarëve. Pastaj bëjnë ligje si u do shefi Bekastrioti. Si u do shefi. Po bëjnë ata si i do qefi sepse ne rrimurt. Na, të lumë të goja. Gjithsesi, Nuk e din. ju faleminderit për telefonatën, zotëri. Jemi në fund të kohës për këtë emision. Pas pak do të kalojmë në hapësirë publicitare. Bashkë do të shihemi nesër në të njëjtën orë. Ju uroj të gjithëve një ditë të mbar dhe vazhdoni të qëndroni me programet e Fax News. Mirupafshim.